Zonja kryetare, ju duhet dini një gjë, që kur shkojnë me detyra apo me shërbime kryetarët e parlamenteve, nuk mbyllet parlamenti asnjë vendi. Prandaj janë në kryetarët, të cilët mundësi që parlamenti të vazhdojnë normalisht punimet. Nuk është të pronë, pushimet. Ja një lapsus freudian që dëshmon shumë për punimet e kuvendit. Tani zoti Shehu, bëhemi serioz, po ju them dhe një herë, nuk ka projekt ligje të tjera për diskutuar dhe nuk ishin gati as për të parlamentin në pushime. Tani zoti Peleshi ka fjalën. Pa justifikuara, nuk ka të drejtë. Jo, nuk është për procedurë, e sqaruam këtë pikë procedurës. Keni çështje tjetër procedurë? Procedurale që kërkova. Zonja kryetare, juve po shkatroni krejtësisht anën procedurale të parlamentit. Janë paraqitur materiale, projekt ligje nga neve dhe ju po i shtyni, nuk po i sillni duke qenë në kundërshtim me procedurën e parlamentit. Kështu vepruat për kërkesën tonë për rezolutën për genocidin serb në Kosovë, që e zvarriset në mënyrë krejtësisht të palishme, derisa e sfumuat dhe kërkuat e lat jashtë, kështu po veproni dhe me nismën tjetër ligjore që ne kemi sjell për njojën në Shqipëri të dy gjinive, mashkull dhe femër. Një nisëm të rëndësishme, një nisëm themelore për shoqërinë njerëzore, një nisëm themelore për familjen, të cilën ju qëllimisht po e zvarrisni për mos e futur në program në këtë kuvend të Shqipërisë. Jeni të bindur se në këtë mënyrë ju dëmtoni rënd familjen, dëmtoni rënd shoqërinë. Në këtë mënyrë ju krijoni padyshim iluzionet të gabuara të ata cilët duan të godasin këto qeliza thelbësore të jetës morale, etike, njerëzore, po dhe të eksencës së shoqërisë njerëzore. Prandaj unë ju kërkoj, zonja kryetare, ta fusni në program në një nga seancat plenare deri në mbylljen e këtij kuvendi. Ta kalojmë atë ligj kaq të rëndësishëm, i cili është thelbësor, të cilin presidenti Trump e kaloi në një në 7 vendimet e para që mori mbas fitores në zgjedhjet presidenciale amerikane, duke i dhënë atë rëndësi që duhet. Dhe jo duke kërkuar të vlerësoni dhe pastaj të krijoni situata absolutisht trubullta në vendin tonë. Prandaj unë ju kërkoj, si një nga firmtarët e atij projekt ligji të Partisë Demokratike, ta kalojmë me njëherë në një nga seancat që kanë ngelur. Nga sa di unë kanë ngelur 2 seanca, le ta kalojmë këtu. Pastaj me vot ju mund të bëni shëdoni, unë i di prirjet tuaja, unë i di tendencat tuaja, unë i di qëllimet tuaja për goditur familjen dhe absolutisht thelbin e shoqërisë njerëzore, dhe ju kërkoj ta kalojmë. Dilni nga vetja juaj, kaloni atë ligj, ta miratojmë së bashku të kështu dhe jetën derin e këtij parlamenti. Faleminderit. Të gjitha nisma